Ditën e sotme do të mbahet protestë mbarkombëtare ku nëpër rrjetet sociale qarkullojnë edhe video të shumta të shqiptarëve të diasporës, të cilët janë nisur drejt Shqipërisë për të marrë pjesë në këtë protestë. Për të folur mbi këtë protestë kam të ftuar në një lidhje direkte avokatin e njohur zotin Romeo Karan. Avokat, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit ju. Avokat, si e patë, po themi, këtë organizim të diasporës për të ardhur në Tiranë për të protestuar kundër kryeministit Rama? Unë e kam parë sa të vlefshëm, pra më në fund shqiptarët nuk janë ata që për të mos u përballur me dhunën dhe forcën e pushtetit, arrogancën e pushtetit, lënë vendin dhe ikin, duke menduar që këtu s'ka më shpresë, por fund fare po i kthehen gjithë problematikës tyre, po i kthehen problemit që është në burim, pra që është vetë pushteti. Ajo që kam dashur, kam uruar gjithë jetën, që kush guxon fiton, kush çohet fiton, kush përballet fiton. Pra tani po vinë dhe po të përballen me problemin, me arrogancën dhe me tjetërsimin e karakterit pushtetial në shkallën më të papranueshme të mundshme. Për këtë arsye është detyrë e tyre të përballen. Kanë vuajtur, kanë paguar kosta dhe në fund fare ky pushtet tallet me ta dhe mendon që shqiptarët tani e kanë për detyrë të rinë në sundimin e tyre, po jo vetëm të rinë të jetojnë sundimin e tyre, po dhe t'ju thon faleminderit për sundimin, për mënyrën më arrogante trajtimit problematikave të tyre, po dhe tjetërsimit të vetë karakterit shqiptarëve. Shqiptarët kanë jetuar për gjithë të kohë, po flas për marrë mënyrë lineare, nga 90-tat deri tani, me shpresë fillimisht se po bëhet vendi, pastaj e humbën shpresën, po kanë jetuar në një tallje të pashembull të qeveritarësh. Dhe mendoj që është një moment ku të shprehin që jo vetëm që nuk kemi ikur, jo vetëm që të drejtat tona i kemi dhe për të votuar dhe kur s'kemi votuar dhe s'kemi marrë pjesë, jo vetëm që nuk po merr fund ky largimi ynë nga familja, nga dheu, nga toka ku kanë lindur dhe që u takon të jetojnë, por tashmë do kthehen këtu edhe për ndihmuar dhe familjet e tyre, po dhe veten e tyre. Çdo njeri e ka dinjitetin atë dheun e tij. Guri i rënd në vend të vet ka qenë një fjalë e urtë, është filozofi të cilës as i ka ikur koha, as ka për të ikur koha. Avokat, çfarë prisni nga kjo protestë ditës sotme? Unë si jurist, unë pres që kjo protestë të vazhdoj, pra të mos të lëshohet pe, të rrihet atje. Nuk mund të dali kokëforcia e të paullëve më lart se vullneti i popullit, pra të forcohet vullneti i sovranit. Tashmë sovraniteti i çdo vendimarrje është atje në rrugë, në shesh. Sovraniteti i zyrave ka përfunduar për faqe të zezë, për mua është shumëzuar me 0 deri tani. Unë pres që disa njerëz i trasin mendjes, po më tepër po i drejtohen për të parë faktorin ndërkombëtar. Mbani një pjesë të fajit që këta arrogant e pranua si arrogant në kundërshtim me të gjitha standardet e politikës europiane, duke e njësuar me popullin shqiptar dhe me historinë e Shqipërisë. E gjithë marrëdhënia juaj do të kalojë me popullin shqiptar. Populli shqiptar e di çfarë ka ndodhur me të për gjatë gjithë këtyre viteve, një tallje, një rënim institucionesh edhe më tej, një humbje shpresës, pasi këtë vend tashmë është pothuaj pamundur të gjesh drejtësi, një minim i çdo mundësie të barabartë për të pasur shanse, pra të barabarta,
në këtë vend, si për karrierë, si për pasuri dhe për çdo gjë tjetër. Një ngritje kulti të individit fare papranueshëm për sistemin evropian ku po shkojmë, ku shkohet me vlera dhe jo me individ, është një soi sikur të mirëpresim me krah të hapur Lukashenkon. Gjithashtu mendoj që duhet jetë një rast unik ku të studiohet tek ta dhe nesër se çfarë i detyroi ata të dalin përtej etikës politikës europiane për ta përkëdhelur të njeri, pasojat e përkëdheljes së cilit tani po i vuajnë shqiptar, por nesër do t'i vuajnë dhe ata. E kam fjalën për informacionin që un kam se sa pushtetar të tyre nuk kanë kryer misionin si duhet, po janë korruptuar, kanë mbushur xhepat dhe kanë minuar të jo pak procesin e udhëtimit të Shqipërisë në Europë. Pra nuk do të ishte bërë ky person që është bërë sot i pa perceptueshëm nëse nuk do ta kishim këtu të aprovonin kurizat tona, nuk do të bërë ky nëse nuk do të kishte edhe përkëdheljen e çuditshme të faktorëve të zyrtarëve europian. Pra është detyrë e tyre të çohen sot ta kuptojnë që ata do të negociojnë me popullin shqiptar. Ky person nuk e zotëron më stabilitetin siç është mburur, po tashmë është faktori kryesor i destabilitetit. Ky është nxënës i denj i Berishës, bile ja kaloi mësuesit tij. Nuk ka ndodhur ndonjëherë dorëzimi i shtetit në këtë deregje si sot në duart e krimit. Pra ne jemi në situata emergjente, ku gjithë populli është i vetëdijshëm se çfarë ka ndodhur, e din mirë se çfarë nuk duan, dhe nuk mund t'i takojmë këtij personi të ndikojë në fatet e popullit shqiptar. Ka humbur të gjithë legitimitetin. Ata që e kuptojnë doktrinën, jo të gjithë e kuptojnë, por paktën njerëzit me shpirt e kuptojnë, legitimiteti është baraz me besim. Kur populli të del atje, thotë, jo, ti nuk ke më besimin tim për të qeverisur mua. Nga ky moment, ai rri atje si sundimtar, si uzurpator i sovranitetit popullit për të asaj zyre. Ajo zyre takon popullit. Uroj që edhe sikur protesta shpërndahet sot, problematika nuk është e zgjedhur. Uroj që shqiptarët ta kuptojnë që nuk ka fuqi që i ndal ata nëse ata përballen për fatin e tyre. Jo më një zyrtaruc si ai, po kushdo që të jetë nuk mund t'i ndalë ata. Policia ta kuptojë që është në një situatë krejt tjetër, është i protestë që është më afër policisë të ndershme të paktën se qeveria e korruptuar, të mos bëhet vegël as e qeverisë, as e kriminalëve rreth qeverisë, as e korrupsionit, po si organ ligjzbatues ta kuptojë që për herë të parë ka në krah një faktor madhor që është pro aktivitetit dhe misionit ligjor të policisë. Nuk është çudi që policia edhe të arreshtohet atje në protestë. Le ta bëj, le t'i japi një mësim diktatorëve qesharak të kohëve moderne, që mendojnë se janë historia, që mendojnë se janë popull, njësoj vetëm me popullin dhe me historinë, dhe që kanë tejkaluar çdo lloj imagjinate në abuzimin me pushtetin. Përfundimisht mendoj që do të jetë një ditë e rëndësishme. Kush ka vesh do të shohë, kush do dëgjoj, kush ka sy do të shohë, kush ka mend do ta kuptojë që kjo periudhë qeverisje abuzive, kriminale, pasurimi të çmendur me paratë e popullit, ku çdo gjë prokurohet minimumi me 20-30% të çmimit real, të vrasjes të drejtësisë dhe shpresës se mund të jetohet në Shqipëri, të ndërtohet një jetë normale në Shqipëri, të dorëzimit të shtetit dhe të politikës në duart e krimit, do të marrë fund sot. Për këtë po mi shqiptarët. Pra bandat nuk do t'i mbrojnë dot më, edhe pse kanë bërë shumë vrasje,
edhe aleancat me mafjen ndërkombëtare zot i mbrojnë dot, as faktor të ndryshëm europian që kanë futur duart dhe kanë marrë bakshishe dhe rishvete ndryshme nuk do t'i mbrojnë dot. As uzurpimi i pushteteve nuk do t'i mbrojnë dot. Kjo periudhë e pashembull e kriminalizimit politikës dhe të Shqipërisë duhet marrë fund sa më shpejt. Nëse Europa do të ndikojë bashkë me Shtetet e Bashkuara për mirë, për stabilitetin, duhet ndikojnë duhet të flasin për modalitetin. Ai person nuk mund të qeverisë më aty. Ai është rrezik për sigurinë kombëtare, shqiptare, europiane, çdo gjë tjetër. Ai dhe banda e tij. Avokat, do të pyes edhe lidhur me incident që ndodhi ditën e hete ku disa protestues u përplasën me deputetin Ardit Bito. Si e pat atë konflikt? Nuk e komentoj fare një person i cili mendon që të përdori një lloj reputacioni që kishte të paktën si patriot, ta përdori në funksion të egoizmit tij të paligjshëm politik. Nuk mund të bësh pa drejt dhe ta quash detyrë që po mbroj padrejtësinë se e kam te partia ime që më ka bërë deputet etj. etj. Këto lloj lojë shpifore nuk mund t'i pranoj më dhe nuk po e komentoj më gjatë. I dhanë një mësim, mos të qaset më të protesta, nëse nuk vjen si shqiptar atje, përtej kufirit të partisë band ku militon. Bile ta dozoj fare mandatit, ta grisi. Nuk jemi budallej ne që i vëm frej egoizmit edhe nuk pranojmë mandate edhe ofiqet në kurizë të parimeve. Është proveron pushteti, Guri. Fukarallikun mund ta përballosh të ngosh ripin për pushtetin dhe pasurinë. Është provë shumë e rëndë. I pari se kaloi Rama, pastaj ushtarët e tij. Kështu që ta marrin vesh mirë që nuk e ndalin dot ndryshimin. Shqiptarët janë zgjuar, nuk duan më të sundohen nga një klasë papërgjeshme, po dhe poshtër, lunatike, diabolike, narciziste, politike. Pra kemi delirant politik, narcizist, të cilët nuk kanë fare as shqetësime, domethënë, pas u shkon në mendje, as e ndjejnë, as e perceptojnë se çfarë pasojash krijojnë dhe kanë krijuar më përpara me politikën e tyre të pashembull. Se po të kishin një lloj perceptimi real, domethënë, për pasojat që krijojnë, nuk do të kishin vajtur në këtë ekstrem. Avokat, besoni që SPAK-u do të nisë një revansh akoma më të fortë ndaj politikanëve? Mendoj që SPAK-u ka nevojë për një riformatim urgjent. Nuk e di pse ka këndërsuar hapin nga dhjetori deri tani dhe pse bën pazare në lidhje me disa aksione që duhet ishin bërë deri tani. Pra nuk është SPAK-u i kohës Altin Dumanit. Nëse do të kemi ndryshim patjetër do të kemi ndryshim të qeverisjes, mendoj që kjo do të shprehet si në heqjen njëre për gjithmonë të kontrollit mbi organet e drejtësisë, më falni, ku kemi atë komisionin e turpit Xhafa, për t'i vënë Shkopinën rrota si SPAK-ut, ashtu dhe komisionin tjetër për të frenuar dhe kontrollin e lartë të shtetit, pa vënë dhe pa instaluar një herë mirë check and balance, ndarjen e pushtetet dhe kontrollin e tyre, ne nuk mund të vazhdojmë më asnjë ditë tjetër. Të jetojmë si njerëz lirë, jo më pasaj si europian. Pra shqiptarët kthehen tani të vetëdijshëm se kjo klasë politike e shpërfituar nuk ka vetë përgjegjësi, nuk vetë rregullohet dhe për të thënë fjalën e tyre. Kontrata sociale është prishur. Jo vetëm që është prishur, ato që premtohen nuk mbahen. Dhe burrin, aq më tepër burrin e shtetit e karakterizon vetëm një gjë,
fjala dhe premtimi do të jenë ligj për të. Nuk e njohin të fare, nuk kanë lidhje fare me burnin, jo me burrin e shtetit. Dhe për më tepër kanë miratuar si në parlament ligje që në thelb janë palishme. Që këtu në mëson rusoj i madh, kontrata sociale është prishur dhe populli jo ka të drejtë të vërshojë të sulet në rrugë, po dhe në institucione, si janë të tijat, po e ka detyrë, dhe detyrë për bëj shqiptarët të marrin në dorë sovranitetin dhe në bazë kushtetutës dhe ligjeve që kemi ne, po dhe ligjeve të jetës, sovraniteti kryesor i takon popullit. Me që populli nuk mund blidhe për ditë, dërgon ca përfaqësues, si kemi këta 100 ca deputet, po i ka dërguar populli këta, apo ka dërguar Rama dhe Berisha. Ta s'janë përfaqësues të popullit. Pra për herë të parë populli të ketë përfaqësues të tij në parlament. Avokat, faleminderit shumë për intervistën, ishte kënaqësi. Faleminderit juve. Ishte kënaqësi e veçantë.